25.944. Nderit, në fakt të jesh i fundit në list, je i sigur që do të cekësh disa tema që janë trajtuar dhe nga kolegët e, dhe profesorët e më parshëm. Në fakt, është kjo një moto shumë e njohur e rilindësit të Anvaso Pasho, i cili e përmendi dhe profesor Tufa, që është keq kuptuar, jam i prirur ta besoj që është keq kuptuar, vetëm se nuk duhet harrojmë që ndikimi i saj ka qenë dhe vazhdon të jetë logjika përjashtuese o njërën o tjetrën, ndërkohë që siç e përmendi dhe parafolsi Agimi, studimet po themi apo prirjet e fundit janë që identitetit mos jetë përjashtues, por të jetë gjithëpërfshirës dhe siç do përmend nga referuesit e mëparshëm, nuk ka dyshim që të jesh shqiptar nuk do të thotë të kesh përkatësi të tjera dhe këto nuk janë të mbivendosura, por thjesht krijojnë atë që ne quajmë mozaik të identiteteve. Këto e fakton fare mirë dhe shprehja e Mitat Frashit se feja mund të ngjitet fare mirë një kombësie dhe jep rastin e grekërve të konvertuar të Kretës, të cilët askush nuk i quan turq. Në fakt un kam marrë në analizë një pjesë të mirë të shtypit, po e quajmë shtypi fetar nga periudha 25 deri në 44-ën dhe jam i prirur të përmend disa citime ku faktohet efekti apo roli që kanë luajtur ata në forcimin e identitetit tonë dhe disa tipareve të këtij identiteti, një prej tyre është edhe toleranca si më të drejtë apo harmonia fetare që më të drejtë profesor Shgenta e përmendi që është një tipar dallues i identitetit tonë, me që jemi edhe në rastin e 100 vjetorit një formë e festimit të përvjetorit të pavarësisë, bëhet fjalë për përvjetorin e parë. Kjo ngjarje ka ndodhur pikërisht me 28 nëntor 1913. Pavarësisë është cituar në numrin e nëntorit të 37. Një shkrim tjetër gjithashtu me rëndësi të hyllit të dritës për të kushtuar ndësi vlerës dhe ruajtjes së identitetit ton si shqiptar dhe për ta forcuar sa më tepër atë janë i shërben edhe shkrimet të karakterit studimor ku i serviret pra lexuesit të tij se nuk është i vetmi rast Shqipëria që ka diferenca qoftë etnike, qoftë fetare, qoftë ideologjike, po ta quajmë etj etj, por kanë dhe vende të tjera siç dhe përmendet, mirë po këto nuk i pengon askush dhe si pengon asgjë për të qenë një shtet në unison. Gjithashtu të ndalën në disa momente të revistës Zani i Nal, që edhe kjo ka luajtur rol të jashtëzakonshëm në forcimin e identitetit tonë shqiptar dhe kombëtar. Mjafton kjo shprehje se përpara këtij bashkimi zhduket çdo dasi krajinore dhe religjioze. Pra është shumë domethënëse. Gjithashtu në një material studimor dy fjalë për 25 vjetorin, autori nuk lën pa përmendur dhe dashurinë që duhet ketë dikush për vendin e tij dhe përmend vargjet e famshme të Bakhtije Bujësitë në Infrashit, ti Shqiprimi jep nder, më jep emrin shqiptar, zemrën tim agatove plot me dëshirë e me zjarr. Në fakt shtypi ortodoks në këtë periudhë është pak i vakët. Doja të ndalesh edhe dy pika që fatmirësisht mi ezauroi profesor Derishi kur përmendi rastin e Gjergj Kastrioti Skënderbeut, fletoria zyrtare e kësaj periudhe e cila ka pas një kohë zgjatje shumë të shkurtër, por edhe në ato pak kohë që ka ndëtur, normalisht e ka luajtur rolin e saj pro kombëtar. Është një rast për ta përmendur se dhe kleri ortodoks nuk është as pak mbrapa ndërgjegjësimit të vetdijes kombëtare. Mjafton të kujtojmë se kanë zgjedhur si datë të shpalljes së kishës autokefale shqiptare, pra ortodokse autokefale shqiptare, kanë zgjedhur pikërisht 28 nëntorin e 21-shit në Tiranë për të marrë vendimin e shpalljes së kishës autokefale, pra një tregues tjetër shumë i rëndësishëm për formimin e identitetit ton të shkëputur nga identiteti i fqinjve. Revista Leka, një revistë tjetër shumë prestigjioze e kohës,
normalisht e votuar në 30-ën, ka vazhduar deri në 44-ën. Materialet e saj janë të jashtëzakonshme. Temat që ajo trajton janë me të vërtetë të larmishme, qoftë për mbledhjen dhe grumbullimin e vlerave që ka gjuha shqipe apo dhe dokumente të tjera të rëndësishme, mirë po kam zgjedhur të pasqyroj pikërisht të shkrim ku thuhet se gjuha po na bastardohet. Pak më parë dhe referuesi treguan se gjuha është pjesë e rëndësishme e identitetit. Dhe për të shërbyer forcimit të kësaj pjese të identitetit, revista Leka trajton shkrimet të tilla që nuk është i vetmi, por thjesht për ilustrim kam marrë pikërisht këtë për treguar se duhet ruajtur dhe duhet përforcuar në të po të lexojmë me vëmendje, kemi shumë materiale dhe fjalë të huaja të cilat i sjell ekuivalentin, po themi, në fjalë shqipe aso të barazvlefshëm, paktën në këtë rast përdorim termin ton i barazvlefshëm. Revista Kultura Islame, gjithashtu një revistë prestigjioze e kohës që pasoi revistën Zani i Lartë, dhe kjo ka luajtur rol në vetëdijesimin e identiteteve tona, nuk dua të ndalem se dhe një pjesë e mirë dhe lexohen. Një shkrim tjetër, në fakt kjo është botuar në vitin 39, kur ne ishim të pushtuar nga Italia dhe i është vënë theksi rëndësisë që ka festimi i pavarësisë të bashkuar bashkë me pjesën tjetër të shqiptarëve që janë jashtë tokave tona. Të njëjtës linjë shërben edhe poezia ku vllaznit e shpërndam bashkon mas fundi. Në revistën Kultura Islame është një poezi Jeni të Gabuar, që në fakt, siç do ta shohim edhe pak më pas, është tregues i një debati që pat përfshir skenën, po themi, të periudhës, debatet, dhe për të ndikuar sadopak në shmangjen dhe në eliminimin apo minimizimin e këtyre përçarjeve, autori sjell një poezi ku thotë se qoftë Çajupi nga jugu, qoftë Fishta nga veriu, etj., që të gjithë janë shqiptarë dhe nuk ka arsye që të ketë mosmarrveshje ndërmjet nesh, edhe pse jemi të besimeve të ndryshme. Gjithashtu në një, po themi, shkrim tjetër për dashurinë ndaj Zeut, tregohet një rast kur profeti, pra Muhammed, thotë se ti e vendi më i dashur për mua, që të tregon dashuria për vendin është e justifikuar në çfarë do lloj besimi, kështu sikur se justifikohet edhe në besimin islam. Pra që do thotë se ta duash vendin, nuk do thotë se të mos jesh antar i një feje të caktuar. Në shqiptarizma, në fakt, është një temë që i paraprin debatit që sa po përmendi kolege e nderuar Qosja Kadare, nuk është asgjë më tepër vetëm se vijim dhe vazhdimësi i atij debati që ka nisur shumë herët. Shumë herët dhe fatkeqësisht vazhdon, themi fatkeqësisht se nuk e di më është mirë të bëhen apo jo, por të paktën të ketë një farë konkluzione, vetëm thjesht debatet dhe përsëri taboret janë të ndara. Një çështje tjetër, pra, që neoshqiptarizma shprehet normalisht në Iliria, përpjekja shqiptare, nuk anashkalohet as pak Demokratia, që është gazeta dhe e përjashtme e Gjirokastrës, ku pasqyroheshin idetë e neoshqiptarizmës për të treguar se duhet të ndërtojmë një Oksident apo një shoqëri shqiptare e cila të ishte nga të shkëputej nga çdo ndikim i së shkuarës, duke dashur të krijonte një identitet të ri të shqiptarit më afër origjinës. Them më afër origjinës sepse nuk e di se kush është origjina në realitet. Të ti të hershme, atij perëndimore. Në fakt, të thuash origjin, të thuash perëndimore, duke përjashtuar shumë shekuj të ndikimit oriental, është pak e vështirë, siç dhe tham se kulturat japin dhe marrin dhe nuk janë të prera dhe nuk mund të quhet, po themi, aksident, siç është përmendur në shumë bashkohor, një periudhë po e quhet paktën 500 vjeçare, edhe pse periudha bizantine përsëri është orientale dhe ajo ka pasur rolin e saj. Mirë, po ajo që të bën përshtypje tek neo-shqiptarizma është pikërisht
ideja e tij thelbësore se do të bëjmë tonin, po e quajmë qytetërimin perëndimor, duke shmangur çdo gjë që nuk është shqiptare. Jo, në fakt, për qenë sakt, jo çdo gjë që nuk është shqiptare, por se duke i mbetur besnik disa parimeve tona të kulturës. Merxhani është e klasifikon dhe kategorizon kulturën dhe qytetërimin. Merxhani është për të marrë qytetërimin dhe për të mbajtur kulturën, pra është ideja e ndarjes kulturës dhe qytetërimit në bazë të, po themi, profilit gjerman dhe jo ati francez, ku kultura dhe qytetërimi kanë shpjegime të tjera. Për të kaluar në përfundime që është deri diku dhe një, po themi, përmbledhje e ndikimeve që kanë patur, që ka patur shtypi i kohës, duke mos dashur të harroj dhe shtypin e periudhës së fashizmit. Fashistizimi i shoqërisë ka filluar para se të na vinte fashizmi, ka filluar qysh me gazetën shqiptare të 27-s, kur shkrime pro Italisë etjere etjere ishin të pranishme, përveç kësaj dhe vetë personi i cili drejton të zyrën e shtypit të kohës ishte, po themi, italian etjere. Mirë, përsa i përket përfundimeve, normalisht janë mëse të qartat paktën nga këto që kam pasqyruar, se shtypi i kohës karakterizohet nga disa prirje, po themi, të rinj, të cilët përkrahnin modelin e diktaturës së ndritur. Bëhet fjalë një prirje e tillë ka qenë në Evropë, por ne si ishim asgjë tjetër vetëm se pasqyrim i atyre ngjarjeve që ndodhnin në Evropën e kohës. Pra të rinjt prirëshin të përkranin modelin e diktaturës së ndritur dhe kjo justifikon nazizmin, fashizmin e tjerë. Sepse thonin se nevoja Evropës liberale tashmë i kishte ardhur fundi, ndërsa ne o shqiptarët, të cilët sapo do i përmendëm, mendojnë se qytetërimi evropian duhet shartuar me kulturën shqiptare për të mos lejuar tendencat individualiste që të dëmtojnë njësinë organike kombëtare. Është shumë domethënëse që do të thotë jo çdo gjë e huaj është e mirë, por të kemi të rregulltat ato filtra të cilat mendojmë se na bëjnë punë ne si shqiptar, duke ruajtur disa parime që realisht janë pozitive. Dhe vetë Merxhani e thot një gjë të tillë shumë vite më parë, por fatkeqësisht duket se jo vetëm pluhuri i historisë